Ish konkurenti i emisionit të dashuris lë pa fjalë me rëfimin e fort. E dashura më tradhtoi me shokun e ngusht. Në puntatën e sotme, bledi Rofeu një histori personale. A i tha se ishe dashura e ka tradhtuar me shokun e tij të ngusht. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Bledi tregoi se kishte 2 vitë lidhur me vajzën në fjalë dhe kishte lënë çdo gjë anash për të. Kam pasur një lidhje përpara, ka qenë shumë i lidhur me të. Kam pasur edhe një mik timin me të cilën kam pir, kam grën, kam qeshur, kam darë çdo moment të jetës time. Dhe me të, më erdhi një moment kur ndryshe është i dëgjosh gjërat dhe ndryshe është i shohësh me sytë të tu. Papritur, atëherë kur nuk e prisja ndodhi, u tradhtova. Kishte 2 vite i lidhur. Në atë kohë nuk shija asgjë përpos personit në fjalë dhe gjithë ky besim, gjithë ky përkushtim, harrova njerëzit e mi, harrova familjen dhe gjithçka. Shija vetëm atë ta bëja të lumtur, ka rrëfyer ish konkurenti.